Nuk duhet të mbetet asnjë shenjë që tregon se këtu deri para pak korve kishte një barikadë masive. Largimi i saj ka zgjuar kureshti dhe ka shumë njerëz që duan ta kenë një kujtim nga ura pas eliminimit të imazhit më të keq që kishte qyteti Mitrovicës. Megjithatë, serbët në veri që në fillim të ditës shfaqën kundërshtimin e tyre për aktin që fillimisht u duk se shënon bashkimin e dy pjesëve. Për shqiptarët duket se ëndra e pritur me vite po realizohet. Euforia i kapi banorët e jugut që ishin të uritur për ta shijuar lirin në pjesën e qytetit ku ata nuk janë të dëshiruar. Shumë mirë, me pasime erdhën e mura lëm dje që ka filluar më sot që poshtë kështu është kënaqësi. Edhe pse jom dolën këtë pjesë, po prap banesën e kam kitan. Kënaqësi është pjesa jonë, është pjesa veriore, gjithë për 10 neve na ka taku. Edhe tash sa keni mu kthy? Mu kthy, kushtet bëm pak banesat shtëpia pse po. Po realizimi ëndrës nuk u bë. Rrethorës 2 pas drekët e ura ushtuan forca speciale të policisë nga stacioni Veriut. Më pas, këtu befasisht u shfaqën shefi zyrës së qeverisë së Serbisë për Kosovën, Marko Gjurić, dhe kryetari Mitrovicës së Veriut, Goran Rakić. Ata u ofenduan nga bashkombasit e tyre të tubuar. Por nga tresa nuk pati, lëvizja lirë u blokua sërish. Në vend të zalit, te ura u sëllën pisha në vazo betoni. Vrojtuesit më të mirë të këti epizodi ishin policët që nuk bën asnjë hap për ta penguar aktivitetin. Për më tepër, këtyre ju dha urdhër të heqin edhe numrat identifikues. Aksionit i priu njeriu që disa muaj më parë u zgjodh kryetari Mitrovicës Veriore. Pas konsultimeve me institucionet tona në Serbi, kam dhën urdhrin që ta ndërtojmë parkun e paqës në mes të urës. Në Mitrovic, ura u bë simbol i ndarjes dhe ne duhet të bëjmë hapa ndryshe. Serbët u treguan shumë aktiv për ta bërë realitet planin e Rakićit. Ky mohoi se kjo është një barikadë e re, ndonse u bllokua lëvizja lirë. Bile ftoi edhe kolegu nga jugu në këtë aksion. Elos, kryetarin e jugut Agim Bahtirin, që të bëhet pjesë e këtij ndërtimi të parkut. Kjo do të arrit bashkëpunimin mes nesh. Këto pisha e bari që do të mbillen më pas, nuk janë barikada dhe ne mund t'i ekim në çdo moment. Bahtiri nuk u shfaq të ura në këto momente, siç kishte bërë gjatë natës, kur po hiqej barikada e madhe. Por në një konferencë shtypi, ai pranoi se është akorduar me Rakićin që të dërgojnë mesazhe paqe e stabiliteti tek qytetarët e të dy pjesëve të qytetit. Kryetari Jugu tha se të enten do të takohet me homologun nga Veriu për të shtensionuar situatën, ndërsa e vlerësoi aktivitetin e mesditës si diçka jo të mirë. E zyrtari nga Beogradi Marko Gjurić, siç mëson Klan Kosova, e pati të ndaluar të flasë ura ibrit. Andaj refuzoi se cilën pyetje. Puna për ta shtëquajturin park të paqës që e blokoi prap Mitrovicën, u tha se është projekti kompanisë serbe Standard, e cila është përgjegjëse për pastërtinë e katër komunave veriore.